Jam e lindur në Gjakov, në një qytet bukur të Kosovës, në një familje që kishte shumë fëmijë. Baba ime dhe nana ime punonin sanat, kështu që nuk e keshim vështirë me ekzistu. Në lagjën time kishte një shkollë, një xhami, po ishte edhe një teqe. Mas dite, fëmijët e lagjës, kur kishte ceremoni në teqe, shkonim bashkarisht edhe aty përjetonim, me që s'kishte teatr në atë kohë në Gjakov, përjetonim një lloj shfaqje. Shpinë kemi pas një kaqe me një obor të madh, me një pemë të madhe në obor, një mollë, edhe ndonjëherë kur bëshim në dreshni, se ishim shumë fëmijë dhe bëshim në dreshni, shkëshim në gjethet e mollës, u fsheshim edhe nana nuk na gjente një kohë gjatë, nuk e dinte ku jemi fshehur. Unë jam dalu atër prej motrave të mija, se cila ka pas një prirje për diçka, e unë po duket e kam pas prirjen për aktrim. Me që ishim shumë fëmi, na u desh të marrëm Prishtinë, se baba im kishte dëshirë që fëmi të shkollante, Prishtina ishte një qender e madhe, me shkolla, me gjimnazin, normalen, po edhe shkollën e lartë, se atër fakultet nuk ka pas në Prishtinë. Ishte viti 66-67, hapi në Prishtinë për herë të parë shkolla e lartë për aktrim. S'ka pas akademi, po shkolla e lartë për aktrim. Oh, s'mojsha me e tregu në fillim, s'mojsha. Një kodë gjatë, kom konkuru, kom shku në audicion, jam pranu se ka qenë, një kodë gjatë e gjatë, 2-3 vajzës kanë konkuru në për aktrim. Dhe më thonë, nuk i kanë liju atërë vajzët me shku në teatr. Edhe, po u pranova, po nuk u cesha me ju tregu prindve që unë nuk po du as mjekësi, as biologji, po du me u bë aktore. Ka dalë, po i tregoj nanës, unë me gjitha te du me shku në aktrim. Ajo është kreta, jo që zdonte, po ja kishte frikën babësim, se me gjitha te me vendos shumë gjana, vendos te baba. Si për profesionin, si për veshjen, si për edukimin, shkollimin. Edhe nana jeme e kishte vështirë me ja komuniku babës se vajza jonë më nisha e treta, donë me shku në aktrim. Se kam pas letë vitet e para dhe pse kam pas rolet shumë të bukra në fillim, po nuk e kam pas letë me rrethin, me paragjykimet. Bile, në atë ko kom pas një ftofje edhe prej shoqeve të mija në gjimnazit. Vitet 88-89 u shkatru gjithçka në Kosovë, po mendoj institucionet, u mbyllën shkollat. Edhe me motrën ti me Iqbalën shkum u themelu shoqata Nana Terez. Aty ishte një elite njerëzve që u zhodhen në atë kryesinë e Nanës Terez. Edhe s'na përmendi kërkush as mua as Iqbalën. Dolim ka prej takimit, edhe rrugës po ecim edhe po mendojmë, s'kishte të themelu as një shoqat për posë Nanës Terez, as një, ja? Edhe rrugës po mendojmë, po mirë, u themelu Nana Terez. Pa na, mujmë një shoqat tjetër me themelu. Nuk kujtuon dy motrat e para, të parët e mësuse që kanë hapë shkollën e Shqipe dvashave në Korçë, Sevastia dhe Parashqevia, me 1892. Dhe në atë ko, u kryun shumë analfabet, i lanë shkollat, fëmijit, nuk vazhdonin shkollimin. E mendum si shoqat për zhdukjen e analfabetizmit. Ma ndej mas njave na iftum arsimtar, veprimtar, emnat të ndryshëm të arsimit, edhe formum një farë këshili një smëtar. Sigurum libra, fletore, gjitha gjanat elementare, edhe filloj grupi i pari vajzave edhe grave për me imësu shkronjat e para.
Na u nisëm Macedoni, gra, fmi, familjar, ndërsa Igo ka qëndru në zonën kufitare, ajo ka apelu të gjitha mediat ndërkomtare se këtu po ndodhë një lufte madhe, një lufte të meshme, njerëzit janë të vdekën kufi edhe nuk na lirojnë Macedonët me kalu, edhe ajo aty dëshmu si një heroin shumë e guximshme. Fatëvarsisht na kam pranu shumë familje në për Macedoni, shumë familje. Tre muj I kemi shetit gjitha kampet e Macedonisë. Çdo ditë kemi qenë me gra, me burra, me fëmijët. Nuk kemi pas në gjatë madhe me ju dhuru. Ndoshta diku ja kemi dhuru një laps, një libër, grave që kishe nevoja higjenike, në I pamuk, në I gjakështu. Mirë po ishmeransi me qenë afër tyne, ajo ishmeransi. Një familje mërë të vesh ju ka vra djali, edhe ata kishin piklimat. Edhe duhi me shkute ato, mi ngushlu, mi ju thonë, zoti ju lash nash, ishala I gjeni tjerë, qashtu. Mirë po, në mërendi e mërshim qatë dhimjen aty në grave, në mërendi. Kur u krynë të puna që duhi me shkuna me flet, na dëshim e përcit, e kishim një gjip të madhë, edhe në gjip filloshim me këndu. Gjitha aktivistët me këndumet madhe, dëshim e ushpraza, me ushpraza, ishim mush më vaj, mërzi, piklin, ishim mush, kishim nevoj tash me bërtit, me knu, dhe në shpi, edhe shpesh dikush kur në shike rrugës ishim që to sigurisht kanë lëvizë se qka kanë këto. Ajo ishte nevoja jonë me uqëfri, nevoja jonë me uqëfri, se edhe na ishim refugjate. Çdo erë ka shumë andra. Dhe gjithmonë në rini lindin ato andra, dhe më thonë, qoftë në profesion, qoftë për familje, qoftë për çdo gjë. Unë isha pregatit si fëmi edhe si erë, që andrë në mendje e kisha me u bo aktore. Edhe me ndojshë se kam u bo një aktore e madhe, farë Meryl Streep, ja farë. Ane, unë jam një aktore vogele Kosovës. Edhe, unë përpoqa edhe gjatë rinis, edhe gjatë shkollimit, ta realizoj atë andër. Nështë ta kisha shumë pengesa, edhe modesht me sakrificat të mëdha, ta realizoj. Me gjithate e realizova që të futem në tate, që të bom një aktore, që të luj sa vjetë. Po, unë mendoj se si gru, gjithmonë ke andër edhe fëmit, edhe si kanë me uduka të fëmi. Edhe fatëbarsisht, unë I kam dy lule, I kam Ilirianën edhe Albën, edhe ajo andra ime, jo që ju realizu, po, do më thonë që I linda, Po, andra ime u madhnu kur ato u kryun dy personalitete, ajo është e bukur fort.